Kur'ani mbetet, mbetet për të studiu deri në kiamet. Dhe kjo është fakt dhe argument për disa besimtar të luhatshëm, apo ma mirë thonë, për disa besimtar vetëm me letër njoftim, se e që e thot këtë fjalë ka dolë prej fejsë, është bo qafir, është bo shka, që do të Kur'ani akon për atë vakt, së është për vaktin tonë. Këto e në shkije që folin Shqipë. Këto e në shkije që folin Shqipë, që thonë se Kur'ani akon për atë vakt, themi zotëri, themi zotëri këtë Kur'an, që ne e kemi u dhërëfyës, për mendë, her pas here se Allahu Azza wa Jall ka kriju 7 katë qej, a keni mriju këta, Allah, apo ja? E ki Kur'an ka qindra mi fakte tjera shkencore, shkencore të cëtë hala njerëzimi s'ka mri mi dhe shifru, që mbetet hala hapsir për të studiu, për të ulumtu me te, për të ulzu me te, qoftë në aspekt fetar, qoftë në aspekt moral, qoftë në aspekt shkencor. E besoj, kush e besoj një gjëtë tilë, e mohoj, kush e mohoj, kjo është fakti dhe realiteti i këti librit të shenjtë të zbritur në bishtat ka qenjë.